Përshëndetje, lënda muzikë, fusha arte, tema ndërtimi I instrumenteve orf, luaj me instrumentet orf. Rezultatet e të nxënit, të ndërtojmë me mjete rrethanore instrumentet të thjeshta orf, si triangulo, lugët, shkopin, tambur e të tjera. Të shpjegojmë ndërtimin e një instrumenti, të improvizojmë ritme të thjeshta me instrumentet, të shoqërojmë me instrumentet e thjeshta orf, këngët ose lojrat e mësuara deri tani. Mjetet e punës, letër, karton, ngjyra, gërshër, vinovil, shkopin druri, gotë ose kuti në formë cilindrike, foto të instrumenteve orf. Rikujtojmë, çfarë dim për instrumentet orf? Instrumentet orf e kanë marrë emrin nga kompozitori gjerman dhe krijuesi I instrumenteve ritmike me goditje, Karl Orff. Instrumentet që ai ka krijuar janë instrumente për orkestra dhe për fëmijë. Fotoja na paraqet portretin e kompozitorit gjerman Karl Orff. Më pas, kemi fotot të instrumenteve orf që ka përgatitur ky kompozitor. Lodër, triangolo, shkopin, blok flaut, xilofon. Tani, do të fillojmë të shpjegojmë se si do të ndërtojmë ne këto instrumente të thjeshta. Fillojmë me shkopin. Merrni një shkop të rrumbullakët rreth 30 cm, dhe diametër jo më shumë se 2 cm. Priteni atë në dy segmente të barabarta prej 15 cm, me të cilat ju do të krijoni dy shkopin. Për të tingëlluar shkopin, nuk duhet t'i shtrëngoni fort. Njëri shkop mbahet I mbështetur ndërmjet pëllëmbës dhe gishtave të dorës së majt, në mënyrë që me dorën e djathtë të goditet shkopi tjetër. Kalojmë tek instrumenti tjetër që ishin lugët. Merrni dy lugë të njëjta, jo shumë të rënda, dhe mbajini një të mbështetur mbi gishtin e mesit dhe tjetrin mbi gishtin tregues, duke I mbërthyer mirë në mes të gishtave. Shikoni dhe foton mënyrën se si mbahen lugët. Lugët duhet t'i mbani në mënyrë të tillë që ato të kenë distancë 2 cm me njëra tjetrën. Ushtrohuni në përdorimin e tyre derisa të arrini timbani dhe përdorni mirë ato gjatë shoqërimit të një pjese muzikore. Instrumenti tjetër ishte triangolo. Merrni një tub metalik të hollë, kthejini anët e tij duke krijuar një trekëndësh. Duke goditur me një shufër metali dhe rrahur brenda ose jashtë trekëndëshit, do të dëgjoni tinguj të ëmbël. Instrumenti tjetër ishte tamburi. Merrni një gotë plastike të kosit dhe vendosni mbi të një copë tullumbaci. Tendoseni mirë atë tek anët duke e lidhur me një spango ose duke e tendosur mirë me një skoç. Tani provoni të godisni mbi të dhe dalloni tingujt që ai do të nxjerrë. Tani të dashur nxënës, mësuesja po ju tregon se si do të ndërtojmë një instrument të thjeshtë. Për këtë instrument na duhet një gotë, një tullumbac edhe gërshër. Fillimisht do marrim tullumbacën dhe do ta presim pjesën e grykës me gërshër, kujdes të prisim gishtat. Pasi e presim, mundohemi ta pusim tek gota plastike që të heqim tullumbacin fort derisa të tendoset të kutitet me kutin. Tani e kemi gati, fillojmë të dëgjojmë tingujt. Trokasim. I dëgjoni tingujt që lëshon? Ju
ju do dashur fëmijë, mund të merrni edhe një shishe ujë, ta mbushni brenda me fasule ose me misër dhe bëni edhe vegël tjetër muzikore. Veprimtari praktike. Ndërtoni dhe ju të dashur nxënës me mjetet rrethanore një instrument orf. Pasi ta ndërtoni, shpjegoni se si ju e realizuat ndërtimin e këtij instrumenti. Më pas, zgjidhni një këngë ose një lojë muzikore që keni mësuar deri tani dhe shoqërojeni me instrumentin orf që përgatitët. Detyrë shtëpie. Realizoni një vidion tuajën duke interpretuar një këngë ose një lojë muzikore të shoqëruar me instrumentet orf. Faleminderit dhe punë të mbarë.